Kryeministri Mickovski prezanton zëvendës ministrat, thot se atyre duhet u jepet një shansë që të punojnë shumë për të arritur qëllimet. Blerim Beçeti për akuzat ndaj Drin Ahmetit thot se asnjë kryeministër nuk ka pasur përfundim të mirë kur ka marrë rolin e prokurorit. Lesë të më komenton arsyetimin e Mickovskit për humbjen e dhimbjen e gjunjve, pyet nëse patën të njëjtat probleme dhe ministrat e tij. Meteorologët parashikojnë që ditëve në vijim pritet që të bien temperaturat. Të ndruar shikues, përshëndetje. Emrave që po propozoj sot duhet u jepet një shans dhe të punojnë shumë për të arritur qëllimet, kështu ka deklaruar sot kryeministri Kristian Mickovski, i cili ka prezantuar para deputetëve emrat e zëvendës ministrave të qeverisë re. Halil Snopçe nga Vleni tha se zëvendës ministrat që do të zgjedhen kanë përgjegjësi të madhe sepse janë zëvendës të ministrave e jo ndihmës të tyre. Ndërsa deputeti nga Radhët e Frontit Evropian Elmi Aziri tha se qeveria aktuale ka premtuar shumë gjëra të cilat nuk janë realizuar. Në kuvend sot është debatuar për zgjedhjen e zëvendës ministrave të qeverisë së re. Kryeministri Kristian Mickovski tha se beson se këta deputet do të justifikojnë besimin që marrin dhe do të punojnë pa u lodhur në të mirë të gjithë qytetarëve. Mickovski u bëri thirrje deputetëve që të mbështesin zgjedhjen e tyre dhe në këtë mënyrë të japin mundësi për një të ardhme më të mirë dhe më të suksesshme. Unë jam person që jap një mundësi dhe mendoj se këta njerëz që po propozoj sot duhet të kenë një shans dhe të punojnë shumë për të arritur qëllimet e tyre. Me zgjedhjen e këtyre zëvendës ministrave, synimi ynë është të forcojmë stabilitetin e qeverisë dhe të sigurojmë një pushtet ekzekutiv efikaz dhe kompetent. Ekipi i ri do të sjellë ide dhe energji të reja në qeveri. Halil Snopçe nga Vlen tha se zëvendës ministra që do të zgjedhen kanë përgjegjësi të madhe, sepse janë zëvendës të ministrave e jo ndihmës të tyre. Sot do të zgjedhim zëvendës ministra, pra nuk zgjedhim ndihmës ministra. Që i bie këto persona që zgjidhen nuk do të jenë ndihmës të ministrave, por në fakt do të jenë zëvendës të ministrave, që i bie larg poshtë përgjegjësia dhe detyra e tyre është e barazbleshme me vetë përgjegjësinë dhe detyrën e ministrit. Pra, në këtë këndvështrim, më bëj një apel, për shkak se normalisht sot do zgjidhen këto persona, që ato të marrin me seriozitet më të madh këtë detyrë që do të caktojmë ne. Deputeti nga Radhët e Frontit Evropian Elmi Aziri tha se qeveria aktuale ka premtuar shumë gjëra, të cilat nuk janë realizuar. Ju koleg, keni premtu votim në përmjet postës fizike dhe mënyrës elektronikë. Ne këtë nuk e kemi në program. Nuk e kemi në program. Ju, kolegë, keni premtu kërijim i Ministrisë të Diasporës që do të udhëhiqet nga kuadër nga diaspora. Dhe ne po e shohim që nuk e kemi. Zgjedhja e zëvendës ministrave vjen pasi kryeministri Kristian Mickovski, si propozuesi autorizuar, në kuvend i dorëzoi emrat e zëvendës ministrave me zgjedhjen e të cilëve zyrtarisht do të kompletohet kabineti qeveritar. Elfet Ismaili është propozuar për zëvendës ministër në Ministrinë e Mbrojtjes, kurse në Ministrinë e Punëve të Brendshme propozohet Astrid Hiseini. Në Ministrinë e Bujqësisë Flakron Bexheti, zëvendës ministër i Arsimit dhe Shkencës propozohet Lulzim Aliu. Kaltrina Zekolli Shaqiri do të jetë zëvendës ministre në Ministrinë e Transportit, ndërsa në Ministrinë e Sportit propozohet Safie Sadiki Shaini, ndërsa Sedat Sulejmani për Kulturë dhe Turizëm. Nejdet Mustafa propozohet për zëvendës ministër në Ministrinë e Marrëdhënieve me Komunitetet. Kuvendi sot ishte dhe arenë e replikave pas njoftimit për kallëzim penal ndaj Drin Ahmetit dhe personave tjerë në lidhje me keqprodhërime dyshuara. Çështën e ngritën sot deputetët e vëmëror të PMN-s, cilëve ju përgjigj deputeti nga Radhët e BDI-s Blerim Beçeti. Ai ka thënë se këto akuza nuk i friksojnë, ndërsa ka theksuar se asnjë kryeministër nuk ka pasur përfundim të mirë kur ka marrë rolin e prokurorit. Deputeti Bashkimit Demokratik për Integrim Blerim Beçeti nga foltori e kuvendit ju ka reaguar deputetëve të vëmëror të PMN-s, të cilët kanë përmendur ngritjen e procedurës ndaj Drin Ahmetit.
Nuk në friksoni as pak, ishte porosia e Bexhetit ndaj tyre, duke shtuar se asnjë kryeminist nuk ka pasur përfundim të mirë kur ka marrë rolin e prokurorit. Ai tha se ata nuk i shqetësojnë as pak tendencat e ngritjes së procedurave për familjarët. As nuk ja lëshojnë bërtrimëri, as nuk e marrin për dobësi dhe frikë. Gjithkush para ligjit do të përgjigjet njësoj siç thot ligji. Çështje tendencioze. Dhe me dashamirësinë më të madhe kryeministri që udhëheq një qeveri pa legjitimitetet, nik i them se gjithë kryeministrat para prak, po edhe ju si deputeti kësaj shumice parlamentare që keni fituar legjitimitet te popullata maqedone, që merr rolin e kryeministrit nuk shpejnë punët mirë. Dhe mos mendoni që na shqetësoni dhe mos tentoni të shiteni për trimat mëdhej. Ndërkaq, kujtojmë se këto reagime vijnë pasi ditë më parë Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar se është ngritur kallëzim penal ndaj disa zyrtarëve dhe përfaqësuesve të subjektit juridik në ndyshimet për përfitimet e kundërlishme nga shfrytëzimet të koncesionit në Zajas, ndërsa siç mësohet mes të akuzuarve është edhe Drin Ahmeti. Opozitarët e LSDM-së kanë vënë në qendër kritikave kryeministin Mickoski, i cili u arsyetua se kishte dhimbje të gjunjve, prandaj shfrytëzoi pjesën e shtrenjtë gjatë udhëtimit për në Washington. LSDM-ja pyet se a kanë të njëjtat probleme shëndetësore dhe tre ministra të tjerë që shoqëruan të parin e qeverisë në SBA. Në anën tjetër, VMRO Domaneja thekson se nga 30 ditët e muajit, avioni është përdorur për 25 ditë nga ministrat e BDI-s dhe LSDM-s, madje edhe për të shkuar në nishtë të Serbisë. Kam vazhduar akuzat edhe sot nërmjet LSDM-s dhe VMRO Domaneja për udhëtimin në SBA disa ditë më parë të kryeministit e Christian Mickoski dhe disa ministrave tjerë të qeverisë së re. Pas çarimit të Mickoski, sa i ka udhëtuar në klasë biznesi sepse ka pasur probleme me gjunjët. Nga opozitarë e LSDM pyesin se a kanë të njëjta probleme shëndetësore edhe të tre ministra tjerë që shoqëruan të parë në qeverisë në SBA, pasi edhe ata kanë udhëtuar në klasë biznesi. LSDM arsyetimin e kryeministit e quan talli me qytetarët. Me të qeshura dhe mos besim, opinioni dhe qytetarët dëgjuan justifikimet e Mickoskit se shkak ishin problemet e gjurit. A kanë të tre ministrat në qeverinë e Mickoskit që ishin në Washington me shpenzime shtetërore të njëjta probleme me gjunjët, kështu që duhet të udhtojnë në klasë biznesi? Dhe kur Mickoski bëri foto në ngjitje në Votno, a kishte probleme me gjunjët? Mickoski gënjen dhe bën shaka me ata që e paguajnë, qytetarët. Mickoski ditë më parë tha se udhëtimi i tij në klasë biznesi ishte në linjat e huaja, përkatësisht në Vjenë, Washington dhe New York Vjenë, në fluturimin nga Shkupi për në Vjenë dhe anasjelltës. Siç tha ai, ishte në klasën e biznesit. Ndërkaq, i menjëhershëm ka qenë reagimi nga VMRO DPMNE, të cilët theksojnë se pikërisht kanë qenë zyrtarët e LSDM-s që kanë dëmtuar qytetarët. Kur jemi të udhëtime me aeroplan, kanë qenë zyrtarët e LSDM-s që kanë dëmtuar qytetarët. Nga 30 ditë avioni është përdorur për 25 ditë nga ministrat e BDI-s dhe LSDM-s, madje edhe deri në Nish, ndërsa Zaev dhe ministrat e LSDM-s shkuan me helikopter shtetëror edhe në qytetet e Maqedonisë pa asnjë nevojë. Për shkak të LSDM-s për servisin e avionit do të paguhen 1 milion euro nga buxheti i qytetarëve. Ka kaluar koha kur parat e qytetarëve janë shpenzuar në mënyrë të pa arsyeshme dhe në vend të qytetarëve. Parat kanë shkuar të partnerët e LSDM-s dhe BDI-s. Kujtojmë se LSDM-ja opozitare para disa ditëve ka reaguar në lidhje me dyshimet nëse djali i kryeministit e Christian Mickoski ka udhëtuar në Washington me parat e shtetit. VMRO DPMNE-ja ka reaguar duke theksuar se djali i kryeministit nuk ka qenë pjesë e delegacionit të vendit në samitin e NATO-s, përkundër asaj se kryeministi ka pasur mundësi të marrë një anëtar të familjes në delegacionin shtetëror. Në lidhje me propozimin e BDI-s për ndarjen e vendit në rajone sipas modelit të Irlandës së Veriut dhe Belgjikës, sot ka reaguar kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami. Ai tha se BDI këto tema është dashur t'i hap kur ka qenë pjesë e pushtetit, e jo tash që është në opozitë. Kasami gjithashtu tha se BDI-ja nuk e ka vazhduar procesin e decentralizimit gjatë viteve sa ka qenë në qeveri. Doganierët kanë parandaluar disa tentime për kontrabandim të mallrave të ndryshme, si cigare, rroba, automjete dhe gjësende tjera. Drejtoria doganore ka paraqitur kallëzim penal për kontraband me 52 fustane, cilët janë gjetur në automjetin e një shtetasi të Kosovës.
Drejtoria doganore ka bërë të ditur sot se gjatë javës e kaluar doganierët kanë parandaluar disa tentime për kontrabandim të maldrave të ndryshme si cigare, rroba, automjete dhe gjësejnë të tjera, të cilët janë dalur përkohësisht. Nga drejtoria thonë se është parandaluar tentim për kontrabandim të 114 pakot të cigareve të dy markave të ndryshme, të cilët janë kapur në aeroportin ndërkombëtar të Shkupi gjatë kontrollimit të çantave të udhëtimit të një shtetasi të Maqedonisë së Veriut, i cili do të udhëtonte për në Londër. Pas denoncimit nga shërbimi i sigurisë aeroportit se pasagjeri ka bagazhe të rënda, doganierët kanë bërë mbikëqyrjen e detajuar të valigjes së tij, gjatë së cilës janë gjetur cigaret e padeklaruara. Cigaret janë ndaluar përkohësisht, ndërsa kundër pasagjerit do të fillojë procedimi penal. Përveç kësaj, drejtoria doganore ka paraqitur kallëzim penal për kontraband me 52 fustane, të cilët janë gjetur në automjetin e një shtetasi të Kosovës i regjistruar për hyrje në vendkalimin kufitar Bllac. Drejtuesi i automjetit fillimisht nuk është ndalur në kontrollin doganor, por pas reagimit të doganierëve është kthyer mbrapsht dhe më pas është bërë kontrolli detajuar. Në të njëjtën kohë, fustanet e padeklaruara janë gjetur në tre çanta të përziera pas sediljeve të pasme dhe dy qese të vendosura nën sediljen afër drejtuesit, të cilët janë mbajtur përkohësisht. Produkte tjera të padeklaruara dhe të gjetura në vendkalimin kufitar Bllaci janë edhe 350 bluza, të gjetura në një automjet kosovar i drejtuar nga një shtetas turk, i cili edhe pse ka theksuar se ishin blerë në Turqi, ai nuk posedon asnjë dokument. Ndër të tjera, procedurë penale do të filloj edhe ndaj një shtetasi të Maqedonisë së Veriut, i cili ka bërë kundërvajtje me një automjet Ford Fiesta 1.4TD me targa regjistrime slovake pa pronarin automjetit, i cili ishte shteta slovak, kjo e cila, si pas drejtorisë doganore, automjeti është sjellur sikur të ishte i lëshuar në qarkullim të lirë. Ditëve në vijim pritet që të bijen temperaturat, meteorologët parashikojnë që të ketë rreshet shiut të shoqëruara me bubullim dhe erë nga ana veriore. Ndryshimi motit pritet që të ule dhe mundësine për hapjes vatrave dhe sjarave. Pas disa ditëve me temperaturat e larta, këtë javë pritet të ketë rreshje të shiut dhe bubullim. Ndryshimi i motit do të jetë i her pas hershëm me rreshje të mëdha shiu dhe bubullima, lokalisht në formë stuhije afat shkurtër me rreshje të fuqishme shiu, erë të fortë si dhe me kushte për paraqitje të breshërit. Temperatura minimale do të jetë në interval prej 15 deri në 23, ndërsa jo maksimale do të jetë nga 31 deri në 38 gradë Celsius. Ndërka që në Shkup moti do të jetë me diell, vranësira mesatare dhe me erë të dobët deri në mesatare nga drejtimi veror. Temperatura minimale do të ule deri në 20 gradë, ndërsa jo maksimale do të arrijë deri në 36 gradë. Dëshira për freskim me shi nuk ka munguar ditëve të fundit në qytetin e Shkupit, sidomos që nga fillimi i zjarrëve. Më herët, drejtori i Qendrës për Menaxhimin e Krizave, Stojanqe Angelov, theksoi se për shuarjen e zjarrit janë duke shpresuar edhe për rënjen e shiut, pasi që shuarja e zjarrëve ditë më shumë po bëhet edhe më e vështirë. Nga QMK informoi se në 24 orët e fundit në vend janë shuar gjithsej 30 zjarre në ambient të hapur, 10 prej të cilave janë ende aktiv. Përballja më e madhe e zjarrit po bëhet në Malin Serta e në vende tjera zjarri është reaktivizuar përsëri pas shuarjes. Përndryshe, moti me rreshje të shiut sipas drejtorisë për punë hidrometeorologjike do të jetë gjatë ditës së enjte dhe të premte, ku pritet të mbizotërojë rreshje të shiut dhe bubullim, erë fuqishme dhe breshër. 26.4 milion euro është kredia dhënë nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim për MEPSON. Kostoja totale e projektit do të jetë 34.5 milion euro, ndërsa vlerësohet se është vendimtar për reduktimin e humbjeve të energjisë. Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim, BERZH, ofron kredit deri në 26.4 milion euro për MEPSON, operatorin shtetëror të sistemit të transmetimit të energjisë elektrike në Maqedoninë e Veriut, të dedikuara për përforcimin e rjetit transmetues. Kostoja totale e projektit do të jetë 34.5 milion euro. Theksohet se ky projekt është vendimtar dhe pritet të reduktojë humbjet e energjisë me rreth 14.5 gigawatt në orë çdo vit.
Ndërkaq, në nënshkrimin e kredisë e realizuan gjatë vizitës së presidentes të Bersh në Shkup. Do të doja të nënvizoja ndikimin thelbësor të këtij projekti, duke ulur humbjet në transmetim dhe duke reduktuar emitimet e monoksidit të karbonit. Ky projekt do të transformoj peizazhin energjetik të Maqedonisë së Veriut dhe do të nxjisë zhvillimin e kapitalit njerëzor. Ndërsa, drejtori i përgjithshëm i MEPSOS, Zudi Koka, deklaroi se me përfundimin e projektit, kapaciteti për integrimin e burimeve të reja të energjisë së rinovueshme në Valandov do të jetë rreth 1.2 gigawatt, pasi që deri më tani ka qeni kufizuar. Ndërkohë, Ministria e Energjisë, Minierave dhe Mineraleve, Sanja Bozinovska, theksoi se një nga prioritetet energjetike të kësaj qeverie është fuqizimi i kapaciteteve elektroenergjetike përmes rindërtimit e rivitalizimit të linjave ekzistuese të transmetimit. Shefi i delegacionit të BE-s në Maqedoninë e Veriut, David Gir, tha se me këtë mbështetje, qeveria dhe ndërmarrja shtetërore e MEPSO do të mund të sigurojnë rritjen e kapaciteteve të kufizuara të rjetit. Kujtojmë që Bersh ka qenë një partner kyç i MEPSO-s, duke financuar disa projekte kritike deri më sot. Bersh është një investitor i madh institucional në Maqedoninë e Veriut, ku deri më sot ajo ka investuar më shumë se 2.8 miliard euro në 190 projekte në të gjithë vendin. Ligji për zjarfiksit në afat sa më të shpejt të mundshëm do të dorëzohet në qeveri, deklaroi ministri i mbrojtjes Vlado Misajlovski. Ministri i mbrojtjes në periudhën që vjen do të shqyrtojë propozimet për cilat gjatë ditëve disa viteve të kaluara grupet e punës nga më shumë institucione kompetente për këtë problematik punuan në përgatitjen e ligjit të ri për zjarfikësi dhe në afat sa më të shpejt të mundshëm do të dalë me propozim në qeveri, thot Misajlovski. Ndryshe, një pjesë e pagave të zjarfikësve sigurohen përmes granteve të destinuara në buxhetin e Ministrisë së Mbrojtjes. Në nivel të shtetit, 734 zjarfikës financohen përmes granteve të destinuara. Ministri i Punëve të Brendshme Panche Toshkovski sot ka vizituar Departamentin e Punëve Civile ku ka deklaruar se puna në shërbimet administrative duhet të bëhet prestigj, jo dënim. Të jemi të nderuar të punojmë në shërbim të qytetarëve dhe të kënaqim shpejt dhe me efikasitet nevojat e tyre me shërbimet shpejta dhe cilësore, theksoi Toshkovski. Ai theksoi se në të ardhmen do të punohet intensivisht për përmirësimin e kushteve të punës në shërbimet administrative, përmirësimin e kushteve të punës në çdo zyrë dhe në çdo sportel në vend, si dhe rritjen e pagës për këtë kategori punonjësish. Po mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndërruar shikues për të takuar sërish në orat 18:55. Miru takofshim.